Banorët e lagjes numër 4 në Korç, një lagje e populluar pas viteve 90, ndjen të vjedhur nga pushteti lokal. Kjo për shkak se ata i paguajnë taksat lokale, ndërsa bashkia nuk ka kryer asnjë investim në infrastrukturë në këtë lagje. Në 18 vjet nuk kanë parë asnjë lloj investimi. Bile kjo rrugët janë si çiko, nuk kanë bërë as kanalizimi. Ne paguajmë pastrimin, a pastrohet kjo rruga? Jo. E pse na i merr taksat? Do të edhesh bashkin në gjyqë, ti marrësh parat. To janë qindra shtëpi. Marrin taksa të cilat bashkia nuk na i përmbush. 30 vjetja që kur ka filluar demokracia këtu, së zhbërë. Ja, zhbërë ato rruga në denja 2, edhe këtu s'kanë bërë fare. Edhe këtu e vinën, arsillin një makinë me çakull, shikoje. E thot, ashi jini në regullë, thonë. Si që ndodhe rëndom në vendin tonë, ato që nuk mungojnë asnjëherë nga ana e drejtuesve të pushtetit lokal janë premtimet, veçanërisht në prag zgjedhjesh lokale apo parlamentare. Kur bëjmë votimet vetëm vinë ata. Hajde, hajde, se kështu bëhet ata. Jemi interesuar shumë herë në bashki, as na i varë njeri. Na gënjejnë, na sjellin vërdallë, nuk dim se si të veprojmë. Premtimet nuk mungojnë, po punët mungojnë. Këto premtimet janë të zakonshme, i thonë, po nuk veprohet. E derisa premtimet të bëhen realitet, kjo lagje periferike e Parisit të vogël shqiptar do të vazhdojë të vuajë pluhurin në verë dhe baltën në dimër.